për shëndetjet e dashur miq, sot po bëjmë një hapje shumë ndryshe nga hapjet e videove të tjera. Jemi këtu në një kopësht të madh, jo shumë larg zonës ku jetoj unë. Dhe tani është koha kur qershit, pemët e qershive janë në kulmin e lulëzimit të tyre, siç mund ta shikoni edhe pas meje. Është një vend shumë i madh me pemë qershie. Por ky kopsht nuk ka vetëm qershi, ka lloj-lloj lulesh edhe bimësh të tjera. Është shumë mirë i rregulluar dhe i organizuar. Disa nga pamjet do të shikoni në vijim. Midis qershive janë këto stolat që tunden dhe janë shumë stola. Kjo është si kodër me qershi dhe në këtë kodër ku mund të shikoni këtu rruga, rruga vjen si në forum zigzaku për të ecur njerësit midis pemëve të qershive. Atje është buri me Petaleve, po më presin mua sa po bëj hapjen e videos. Shfrytëzuam këtë ditë me qënë se këto pemët në lulëzimin e tyre më të mirë janë vetëm 2 javë. Është pak ftohtë, pak freskët, sepse fryn erë, po gjithsesi është kohë e mirë dhe e përshtatshme për të ardhur në këtë kopësht. Më shpresoj që kjo video do të pëlqejë. Thank you.